ndurdjam. Ju kemi premtuar që sot do të kemi shumë festë në studion e Kendivit, por edhe në përshtëpit juaja. Ja nisëm me këtë super atmosferë në ritmin e defave dhe instrumentit. Shule. Sulës. Okej. Okay. Faleminderit shumë që jeni në studio. Që që kemi kënaqësinë që sonte mi po as në studio Blerimin, Bekën dhe Jahire. Faleminderit për vërtetësi. Urime për festë tani, ëh? Festoj shumë gjithmonë. Urime dhe juve dhe gjithë shqiptarëve këtu që janë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Na tregoni fillimisht, meqense është ditë festës, është Fitër Bajrami, si e festoni në përshtëpitë juaja, në familjet e juaja, sa ka atmosferë në familjet tuaja për këtë festë? Faleminderit, është bjen për më lidh pak në tim, si musliman si jem, është një muaj rahmet, muaj Ramazan, muaj i pastrimit për musliman, të gjitha ata që ngarkuhen pak në shpirt, ky muaj u jep të drejtën për mu shliru, mu tërhiq nga të këqijat. Kjo festë e Bajramit është festa më e mira e juna muslimanëve. Ne kemi dy bajrama, po ky bajram është pak për musliman pak më i veçantë. Po. Për juve? Ashtu dhona e bashkangjitur në Blerimit, festa e Fitër Bajramit është një festë shumë e mirë. Edhe ju uroj ata si kanë agjeru, e ju uroj shëndet të tanë të mira, inshallah Zoti ja ka shpërblime të mira aty në dhe familjes tyne. Kurse ata si se kanë gjeru, inshallah, jaftin Zoti menën vitin e ashëm e gjerujnë. Me e gjeru, a? Me i bashkangjit edhe dhe këtyn e tjerve. Po. Njajtë edhe për juve, po besaj, a? Edhe një bashkangjitën... Parafolëse. Po, parafolëse. Urime festa, e Fitër Bajramit, gjithë, si mënëve, inshallah, tutje, jemi edhe matë besushëm, gjithë. Regull. Ju na sollët shumë atmosferë, kanë qenë këto dit, paka shumë me këto ritme, këto atmosferë, si kanë qenë këto dit? Shumë ngarkume. Shumë ngarkume. Shumë ngarkume. Faleminderë pe qytetarve, faleminderë pe shqiptarve, ka dhe që janë, që jemi gati thuja si për natë, jemi në ahinqe familjare. Dhorë zutit bashdojnë kështu. Po. Sa ko u bën tash që jeni me këtë? 22 vite. 22 vite. Kaq shumë vite që keni sjell atmosferë, kanë qenë gjithmonë kaq interesante apo tash janë më ndryshe? Kanë qenë më interesante më herët? Interesante të konë gjithë se na shqiptarët kemi vujt për kemi vujt për muzikë, se po dihet në kohët para luftës si kemi qenë gjithë. Atëherë edhe flamuri na u ka ndaluar se lemo të bëjmë muzikë. Po. Po dhash Zoti se inshallah tash shqiptarët jenë mush pak thëmë në ato, jenë mush men, si të festuhet, pëse kem pas nevoj shumë, imi kon ndrydhun pej okupaturit, po mirë po tasht në gjdo dasëm, në gjdo banket thëmë në shumë, s'ku dhe si shkujmë, është një atmosferë pak ma e dhest, pak ma e mirë, nuk po thëmë si na e bojmë atmosferë, se gjithë muzikontat në të mundësin e vetë. Ku zakonisht po jeni në për ahengje? Qfar loja ahengje është në pakt? Në morim pjesë në gjitha trujet shqiptare, po si do qoftë pak ma shumë, une jem ma lokalist, kom qefë në Kosovë pak ma mirë. Me dhejtë. Po, Zotri Bek, ka ndo një qytet ose ndo një pjesë e Kosovës që e danë ma shumë këtë muzikë, që ju thrasin ma shumë, që e vlerësojnë dështë ta ma shumë? Po, dojnë të nga trevat, po është pak ma shumë se dojnë në rafshit Dugagjinit dhe Drenica. Bilim Delever Kryzev, kër shkojme në për festivale, thot ju dy trevat nuk bën më dalë në skenë me vegel tjetër për vetë se është vegel e juvja, edhe ju du të me kultivu. Po, është edhe pjesë tjera. Në katër anë të Kosovës e dojnë defin, është instrument shumë i mirë, është pak ma ritmik është pak, edhe besoj si e javlerë më shku në përdasma dhe më naftu neve dhe më shku më jabosa më atmosferë. Jahir, po jashtë Kosovës, ka ndo një vend që preferojnë muziken e juaj që e bëni? Preferojnë të gjitha vendet. Përse një që e pjesa Macedonisë? Ata preferojnë shumë, sidomos rrethi i prezerinit të një,
se kjo është një traditë jonja, me defa, kryesisht se na, këto i kam përdor, që një avëm në orët të na, ka qenë kjo traditë jonja. Mirë, po për neve është interesant, që na si moshkuj, që i përdorëm këto dhe, na e kënoj që mosën, me ta dhe mosën, na presën, me padurim, nuk kam dalim asë një vend, se të gjitha vendet na dojnë na preferojnë me shumë. Edhe jemi kolegë kështu që qysh herët jemi të kompletum, e këmëtojmë njënë i tjetërin, jemi të përbashket. Po. Edhe unë e kërë kënoqë që vehtën me muzikë, e di që e një dhe jo të kënoqën. Unë e një respekt malë që në griftu. Na bëtë qefi. Vërë zotë, jemi në orë në festën e Bajramit ju. E me kona. Pa tjetër, pa tjetër. Po po shtyëm na në mëzvetit të cilë i përbujmë festën, na përgjim. Kështë si po dalim të tjetër kush se në komunë më rëndë takot. Bajramit në arë shumë, po shpresojmë që kemi arë. Kemi në arë. E keni në mendës ju kujtojtë si jeni bërbashkë, si jeni takuar? Ju ka bashkuar defi instrumentit, apo qëfar ju ka bashkuar, fillimisht? Po. Mirë po, mblerime pak i veçantë, kështu, se e ko një tematik, e ko është këmëtor i mirë tana, edhe kë e përdor një zhondër që... Së mundët kërkosh me përdor, e ko një veçantë, e ko. One ju këmë bashkanë gjitë tina, me i kam herët, që është ka bon, ka qërë mundë, më ka gjithë mundë dhe jemi lidhë ashtu, one këmë gjithë vetëm të këta, se njërë në zikontet mirë, edhe... Jëmë bashku me ta, së unë jëmë drenjitë. Kom qena, njena, po... E kom bo një thymjeve që prapë se prapë jemi, këtë jeni një. E fetë atësionën. E fetë këtë një komend të kohë. Cilin komend? E dini kështë, e fetë. Në bje puna, të është shqiptarë për dhjetë që në dhe pak të damë edhe në fejë. Po... Të është... Edhe të ata dhe të na. Në dasma... është ka njëherë një farë, do të thëtë prej Bobaki, prej 500 musafirëve si janë në salë, unë një e vrejtë që pëmë këshyrë pak me një... Sy ndryshë, a? Një sy ndryshë, se veglet jënë për para i ka përdurë të tërkush, ju, na, e tashtë e hetoj ato si pëmë shenë atje, edhe me njëherë kërë kom si jëmë të ekzekutu, e thëmë veç dy fjallë me shqiptari. Të bëj benë në përëndi. Të bëj benë kishë në gjami, mësë në ndajnë feja së parti. Jemë shqiptarë, jemi një. Me një duhet të kitja e dhejzët në nësë e atmosfera, dhe atëherë përbashdo në petë dasmja. Disponon edhe ta ma shumë. Thënë para gjykimet, dhe. Shumë e vërtet. E kur timi të para gjykimet, jemi mësuar që vetëm vajzat, zakonisht gratë, vajzat i bjen defet. Sa jeni para gjykuar në fillim, kër ju kanë para, ose kanë dollë që me u para gjykun? Unë i këmë ra defet edhe para lufte. Po, në për familje temet, ngusht. Edhe mas lufte, kërë prapë më vazhdova me zanon, ishte dasmja parë, po edhe aty e kisha në familje tem. Njëherë ishë kogja fështirë, se ishin 2-300 kryshin dasëm. Edhe dhësë dhe të këqyrë ke me atë... Në synë të vedin. Po, e kisha nonën për skajtë, edhe për më thëtë 2-3 herë nonëna, tha, që a ki, tha, si e... Isha skuq pak, është nëmë për më bje marë, është se me dhe vetën, dhe tonë këta. Atëherë delëshin, ta është të bonë në për sala, dolin kanë 50 vetë, 100 vetë, hinë vale. Atëherë e konë këgja problem, ndasë më shku se, dhe thëtë, defat ishin të rëbnimi, të gratë, edhe delëshin 2-2. Dhe thëtë, gjithë së dhe të dufë kemi për cilë në të valët e veta, ishë këgja mundë. Edhe mu duf kemi kënu, ka pakë nësi, vetë si moshkull, mu dhe këtë qëshë nësi. Basa kohët u largu marja? A dy të ndasëm të jetët të një shkullë. Dikur janë njëse mu familiarizu edhe me atmosferët. Nëse du më ndërhi unë, nëse, na kemi dasma shumë ta dhe ndodhin, dasma për dasma s'ka dhe se, ishim një vend atje ka istogu, edhe ishë një ishë politikan. Edhe tash kur hinën në më të pona, në këqyke pak, një sy pak si bashkës edhe unë i thash këti na, thash përmenja pak e amnin bre, filonit ka teknojsa, thash pak të edhezim, adin adrenalinin atina,
edhe të qunë krejt dasma e kapen ato e që të në mukëcy, edhe që të në dhe nusën se, e ishë politikan, shkute me përmenë emna, se po bëhet, adin virale, ajo jo pse e përmenë, jo kështu. Edhe pse përna interesant shumë të asma. E ja, se nuk e përdori, edhe plus asojna, kërë valzoj aj, masanina në tha kështu, 57 vjetë i këmë bo. Kur valzus kom, po ma kini jep një pa adrenaline, dësaj si tashe e mas, më kini jep një pa kuraju për më donë. Që ishtë mjetë njëri, ishtë mjetë kur se ka përvu vetën, po edhe e zi dosmen, u dhe zë, njëzit e dhe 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 Po, ne jemi njerëz që kënaqemi, shohim shumë edhe në fund ditës kur përfundon paragjykojmë, japim komente, por kjo ka treguar që domamisht se shumë disa kraju i bini devit edhe dini me bë muzik, muzik shumë të mirë. Ke ndonjë histori të tillë zotëria Ajër diçka njëjtësi? Do të them, edhe kam kritika kështu se unë kam thënë edhe rapsat kështu. Pse i bjen, pse unë e bi devit, mirë po, këta zakonisht, këta dy, i më përshtat, sule. Edhe, une më ka dosht, mi alon kjo orë bisetën, në defa vi bim, këta dit e jonja, po edhe, po të rekom e të thjesht, ashtë, për i parja, për zëtë një, parja, atë është parja, që na i kënë. Masin qëtët mo. Shpend nga gjinin, gjinin femnore nuk duhet vishë mjë jep kështu, po duhet me vepra mjë jep imajët dhe më konë që jemi të barabart. Po, shumë e vërtet. Nëse orët vishë me fjallë, okej, po folim, po duhet të na punë së bashko mi kry, edhe me këqyrë thmin, edhe më bëtë mirodepit. Bota ka dërguar si të mos vitet e fundit. Edhe tash nuk bënë më bëtë paragjikime. Që s'ka profesion që ndohet me gjinia. Njerëz jemi, vishë i dohet gjinia, se të kemë Roma jemi njerëz. Shumë e vërtet. Nuk bënë më bëtë paragjikime. E apin i mesa shumë të mirë, më Lutën, po, do shta me ndërhyjë se merë. Kur në zemër në femrat, kemi po që i mshojnë defit, kështë që i bjen... Po, gratë ndryshme. Gratë ndryshme, mirë, po, performanca a ju im ka bërë shumë përshqypje, sepse ne kemi pasur në të shtatë edhe më herët. Me në gjezë. Po, edhe gjithmonë para disa vite, edhe gjithmonë shkënaqësi me ju pas, edhe këtë ritëm ka qëtë mirë, ashtë. Në ne, po, Bele, ka pasur dhe ditë lindin, apo i kujtojnë? Po, Falenderojmë edhe vjerën e sajnë, se na e puni edhe torte, na të prapas ke, në s'ka ndodhë. Ato të shpëtër pas në harunë. Ja, a konë që është do? Po, e majnë menë kështë si njerë prej ditë lindjeve më të mira dhe që nuk e harroj asë njerë. Po, cilat janë zakonisht evente që ju trasim, ka ditë lindje, dasëm, tjetër, kanë agjegjë? Pa dalinë. Dasëm, kanë agjegjë, syneti, fejesa, penzione. Okej. Pritje, bide ashpore Ka diçka konkrete? Se po shkem ka vera, besoj që Nuria Hengjev është më i madh. Edhe për si vjet, nuk më i më dal jashtë asaj që ka ju këmë përmtu dasmurve të cilëtim, këmë kontraktu me ta. Për vitin e ashëm e këmë një program pak më ndryshe, po besoj apet jemi të ju këtu edhe... Pa tjetë, dhe djerëve keni hapur gjithmonë. Po, dhe thëtë, gjitho vit duhet ka pak më përtri se... mësuhën, jo kjo bderimi, kjo hajtë e pedim që shkënën. Jo se din që shkënën, se unë kom nërshu diçka tashtë. Po. Qka kom një pak në vetën asë i dhe jëmë krenar, falim dërëj gjitha ta që më nuën më emitu, po unë e kom një zhonër temin që më më emitu nuk mundët kërkush. Në ratë, të përshatërë, në së një avë zbulu. Më emitu dikon muj. Edhe pse, bika, ka njëherë kë kolega jem, si të shë si të manë më kara në vijë, o të më përcjel, automatikisht aty janë nërshaj fjerë. E qësë mi... Ja, u topin, a të që në nalë, ka që... E kom që ashtu në vjetë i shpenë, kom që më të minumë. Kemi me provu mjë imi tu. Ka dhe gjënata treja, që po mundohen tash me... O, shumë, ka të vjetë tash më mirë. Nga bëtë qëllë, ja se përmendem të rritash para gjykime dhe vërdekset, gjënata treja dhe fmi të kanë bështetin dhe të prindve nga bëtë qëllë shumë. Kish më larkë se javën e kalu me patëm dhe një qënë vogël që ishte me tupane nga bëtë qëllë shumë. Ishtu gutë dhe ajnë djali kolegu të unë. A e nikmi, nga bëtë qëllë shumë. Ka në përdasme nga pa e që kërkëm dikush mira defit, ama defin pak koksinet, situata? Po, po, qëshja. Së të mos këve të fundit kërë po gërshëtuat edhe dasmat modernë të tonë në këtë pjesë. Dhe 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 ju si jeni më drejator, unë gjithë kështë mundet me kry. A më që është do, e keni morë me shpirt edhe punani këtu.
edhe kjo në zanot, po dikush e ka pak dveshne, po dikush e ka dhotipi Zotit. Edhe unë e kam pak ma dveshne, blerimi e ka dhërat për Zotit, edhe do të me shfridzu dhe në maksimum. Edhe unë jam i bashkangjitnatina, edhe janë i mojmë. Për ndrysh, Arbria, kesh pak interesim për defa, pjep një pak? Po. Hajde, Arbria. Kam pak vesh. Se, mba brapa kamerës, Arbria dike shumë mirë. Me një ashtu një nëse nuk në bënë konkurencë. Prit të ashtë për talet moderatorja me def në studia. Ta këshyrem, nëse i bi mirë, numërën e lo kontakte për rezervime. Ju mbeti me të bjërsu këta, sa jenë regu. Shë që ju do të keni një performancë pak më vonë, mirë po përbashdhe me pak. Hajde. Veç nëse nuk pëjbi mirë, kërë gjëmë në. Tra e dyni. Hajde, Arbri. Shpendi kam përëtu që kam u qumë e këci nëse i bidevit. Nuk pëjmë shumë një për më qumë e këcione. Hajde, Shpend, hajde. Kishë shumë probleme teknike, Arbri. Qështë që dëk? A është ma e fështirë Sulja apo Defi? Ja, Sulja. Sulja është ma e fështira? Qëka është me frimorja është ma... është shumë ma e fështirë. Po Defi ta fështirë me më mësu profesion... Me pas profesion profesionalisht me i radim. Gjithë qka, Shpend, qka ki qef me rrit, e merë me përkushtim, ki me... Ku jem suti një me arzri? Ku jem suti? Ja, mëse nuk uqove me këci, pak jemi. E ku jem suti? Besoj si jo në kalu me kur i mikonu mësu që të rrë. Sa për fillim ka se mirë. Bazamente, bazamente. Unë e hira e por që po kapi def është. Na që ka gjithë mund, kemë mirë e pak. Jo, jo, jo. E ku më kapi defi atë rrë pas, ku fitohet. Ka bërë e qëta. Hajde Shpend. Unë nuk di, po provaj. Së po bona horë ma shumë, së po e së ndëruat, i kemi njerëzit e duhur. Së paske veç. Së paske veç. Së paske më leju, dishta pak me ty tasht. Po, hajde. Ka shumë, që në përdasme që ma lypin defin atin, jo më rrasë edhe unë nëse ti dija, përdin, kur e mërë defin e manë qështu si kur ti, e ola ka kapshtije. Jo pa tjetër që kapshtirë, sepse lyp pun për kështu. Një rast për meni tasht, që ka mu ka pa bo pak ma interesant edhe për mu, si pëderim, një farmë njërë, ko gja një reklion me mirë mu ka bo, une i jëm edhe pak në politik i kyqën. Edhe hinëm vota, ku hinëm vota në atë partin që jam une, dule ma i votumi. Jo vesh një stëg, po nivel të Kosovës, si antar i kryesis, dule ma i votumi. Atëherë, me një foto, që e bom në asbashku, që ishim në partijë aty, edhe njoni përflet të blerimi, tha maj votumi, tha blerimi me def. Ta është këtu mediat jë në kanjera dhe shumë interesant. E këshin pa morë që ato, edhe me njëherë, dhula ja u. Po, marketing shumë mirë. Do të të... Gjerimi me def një subjekt politik, gjerim maj votumi. Gjerim ju do të keni dhe një performans, ku do t'ju bashkone dhe dy vajzat, që na keni përgadit fillimisht? Po, na i kemi morë dhe dy valtare me veti, i kemi valtare të ansamblit që i kemi, Selma Kadria, dhe kom desh në këtë emisionin e ju, mja u bo pak si surpriz, edhe pse të ju me knasi, ku më thonë gjithë vi, një valë për Drimqe, e cëlla është valë Dugagjinit, valë Juna. Ja, masanej, masit të ekzekutujnë. Do të kemi edhe një intervjizë të shmëtër edhe me vajzat. Po, kështu që ju këshëm lënë me performancën dhe këthemi pastaj në studia. Ju falenderojmë shumë që ishit pjesë. Falenderit shumë, dhurime edhe njerë festa. Falenderit shumë. Dhurime edhe juve dhe gjithë muslimanve kudo që janë urime Fitërbajome. Falenderit shumë. Hajde pak atmosferë, po valzojmë nga valzojmë edhe jo. We'll be right back.
Ndaqim këto performanse në spakt të mundësi që është edhe Blerinën e Florentinën me një shupa i pak pas një intervise dhe mund njoftu paka shumë e to. Përshëndetje, vajza. Përshëndetje. A u lodhët? Jena mësu. Po, shumë bukur po dokën dhe performansa ishte shumë e mirë. Na bëhet qefi. Tërkom një pak si jeni, se s'del një shpesh një intervista. Jo, nuk dalim shpesh. Unë jam dhe me thonë Blerina Zeka, jo 19 vjeqore. Përveç studimeve, jam mjekësi, drejtimit anestezian, Mirna ka pak edhe me, që 6 vite, në fakt jo ka pak, edhe me valzim, po ashtu edhe me këndim. Ne jemi valtore të ansamblit, Selman Kadria, zbashku qysh 6 vite, edhe nuk jena ndërprej asë një herë. Po qysh valzimi me mjekësi, ku ishte kjo dëshira për mjekësi? Edhe qysh dvogla e kena pos edhe mjekësi, ndo me thonë mantilën e bardhë dhe kena pos në qef, po ashtu edhe me valzu gjithmonë para televizorit si dvogla. Edhe nuk i kena lonë asë njënën e na mbet pikë. Sa mirë, apëse edhe dyja të bëna? Dyja të bëna. Ide shumë e mirë. Florentin, si lindi ideja për me qenë pjesë marrëse ansamblit Selman Kadriaj?
Atëherë që shtave kolegja, na jemi që 6 vite pjestar të ansamblin Silvën Kadria. Jemi në grup moshat ndryshme, pej matë vegjrit të ite mosha e vjetër. Ne jemi përfaqësuese të ansamblit, dhe më thome këtë vole, volja Pudgurit. Ishte, thashtë dhe Marit, ishte valja shumë e bukur, por të regon pak se sa është e fështirë me ushtru këtë profesion. Se për dikën mundet me qenë athë, është shumë e letë, me valzu, është e fështirë? Është e fështirë. Me po për të parën herë, thukë, kur asë njerë nuk ome mësu. Amo, hap pas hapi, e kena mësu dhe na, edhe pse kena në ansambelje dhe dy valtorë, ma të veqëllë se një dyja që e valzojnë, amo publiku në adën neve. Ju që diqka, amo e dojnë edhe veshën, se veshja është tipër e mire dhe është veshja e momit, është e nona vetona, gjyshe vetona. E cilës anë është kjo veshje, ka ndonjë specifik të kjo veshje? Rafshi Dugagjinit. Rafshi Dugagjinit është, da? Fiorentina, jetët e një mjekësi, studion mjekësi? Po, jam vitin e parë. Drejtimi infermierie përgjithshme. Dy mjeke me... Po, jam edhe licensume për këtë profesion. Po sa është e vështirë edhe me studiu edhe më marrë me valzen? Sepse sigurisht e merë ko për prova. Ne provat i kemi të shtuneve zakonisht, ama sidomos edhe me punu, edhe me studiu, edhe më mirë me valzen, besëm që është tepër e... Eron, amo kur i dënjëri që ato profesione, munduhet me gjithë ku për se cilën. Kështu që dhe na kena gjithë ku edhe pse banojnë anë Prishtin, jetojnë anë Prishtin, shumë rallë përshkojnë anë istog, amo pëduhet që me bërë. E nëse ju pyes mes mjekësisë dhe valzimit, cilën kështë mujtë me zjetë vetëm njërën? Mjekësin gjithmonë. Oke, kjo pjesë vetëm e hobit për mduke, ta pjesë e dëshirë e valzimit. Normal, këto e kemi e hobi, normal abde edhe pse jemi të ftume edhe në këtë vetë, sidomos në festivalet ndryshme, në vendet ndryshme. Shumë mirë. Po, ne jemi edhe valtarë edhe në përdorsma, unë edhe kënoj edhe në përdorsma edhe në përkanagjegje, amo super njëherë, është qërë mirë nga ka shku. Po, mjekësia, sa po ju lenë me omarë me këto aktivitete, edhe pëse përshkojmë ka vera dhe në gjarët janë më të ndoja, keni dasma, hingjët ndryshme. Se e di mjekësia është e vështirë, është një... Edhe të merë kotë, pa dyshe. Së dëmës anestezioni është tepër i vështirë, amo kom gjithë ku edhe për ato, dhe me thonë nuk e kom lënë asë një provim, asë një ligjerat, pa shku në shtaty këtë, një ligjerat më ka ikë, amo ju, su kom problem asë njëre. Po. Një, po më duhet një mesaj nga ju për vajzat e reja që e kanë pasion valzimin, po që ka do tjetër në lidhe me profesion? Ne bojmë thirje, kush ka dëshirë për valzin, kush ka talent, bojmë thirje për... Një bashkan gjithë juve. Po, edhe më smelion onash, ku dhe që janë, qëfar do veni, më smelion onash valzimin se për një me. Jo vetë që ki profesion, ose duesh me u do këbukur dikun, a mu knoqësh edhe në veti, do me thonë edhe e knoqë publikun me valzim. Po, ne edhe juve pojurojmë festen, përse që të festoni gjithmonë, edhe faleminderit shumë që pranuat këtë mini intervjistat, njëftohemi me juve. Faleminderit, juve e spari për ftesën, jemi shumë mirë.